pasioni për artin ka bërë që ajo të filloj të eksperimentoj në fusha të ndryshme të ti. E dashurin për të e ka shëndëruar në veprimtari afariste për mes punës në këta aksesor, që dita ditës po bëhen pjesë e përditshmërisë së Secilës famër. Është kjo Blerë Tamuja, e cila pa pretendë kuron deri në detajin më të vogël çdo punim të saj. Diam kordë qysh ka herë, unë kom punu për vitin më spore. Kom punu si tra, kom punu këpuc, po që nuk i kom qitë në shqitja s'ku gjo, po kom punu veç për vitin. Po tani edhe tu e po dhe prej Maroket, tu këqyrë të në kohen, modelet ndryshme, ja kom njësë mi punu. Ja kom fillu me këtë pjesën që janë ma elegante, që janë ma shumë përdozme. Po tu e po tani edhe kua që shërë pandemija, kom fillu edhe me këto ditore. Kur dela që vendosin zakonisht edhe ditë, po që janë ndohë dhe ma elegante që mushme vendosin edhe notë. To e po që aksesuart veç kanë fillu më bo pjesë e përdishmërisë se cilës femër tek ne, atëherë kanë fillu edhe me të i shiku ma shumë që, modat e viteve të 90-ta, e të mënu mi përshtat me kohën e sot. Dikur për Blerton, gjithçka kishte filluar vetëm nga dëshira, por të kthyer më pastaj edhe në biznes. E për të punuar të tillë aksesor, asaj i duhet durim, e mbi të gjitha përkushtim i madh, nga se detajet janë ato që i bëjnë punimet e saja të veçanta. Punoj aksesor të ndryshëm, punoj aksesor më elegant, punoj aksesor që vendosen zakonisht për dasma, punoj aksesor ditur, punoj aksesor që vendosen vetëm me vila, vetëm me fustona, po edhe që muna mi vendos edhe me tisha përditshmërisë, më thonë, që muna mi kombinu ma letë, mbart edhe prej kërkisave, therone punoj me pirla, punoj me kristale, punoj me gurë që janë ma unik, që shkojnë shumë bukur edhe me rritin, se për shembull unë një rreth që punoj, startoj prej plastikës, vendoset pas një shpuza dhe materialin cilin kom e punu, në varët krejt prej modelit. Zakonisht punoj me lëgur, materialet i siguroj ose jasht, po puna e pandemis tash kom fillu mu gjindje dhe teknikë. Kur shohim persona të tillë në përditshmëri që bëjnë punë të tilla, na shkon mendja tek ajo se sa me fat janë që mund të përdorin çdo aksesor që atyre u pëlqen, nga se mund ta punojnë vetë. Mirë po në këtë rast, Blerta ka një sekret për të treguar. Unë e këtë këto edhe pse muj me punu cilin model që e shabë, thuaj se, ose cilin që më pëlqen, unë e për veti nuk i vendosi, thuaj se asë një. Edhe këta që janë ma tisht, edhe këta që janë ma elegant, unë nuk i vendosi. Do me thonë, veç kam qef mi punu, kam qef ku e shabë dikon me një produktemi në kokë, po vetë nuk i